Për shëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Eda, a Proud Army, dhe kjo është videoja, pjesa e dytë nga my video K-pop reaction, duke dëgjuar edhe parë videoklipet e këngëve që më keni rekomanduar të grupeve të tjera rreth K-pop ose dhe C-pop, pra dhe të tregut kinez. Edhe do t'i bëjmë një reagim bashkë, gjithashtu do të bëjmë edhe një shoutout vizatimeve që më keni dërguar, edhe për të gjitha ju që vizatoni apo doni që vizatimet tuaja të dalin këtu tek videot e mia, ju lutem mi shkruani në DM tek Lunar Clips në Instagram, më ndiqni në Instagram. Kështu që pa humbur kohë, le të fillojmë. Kemi vizatimin e Blerinës, e cila ka vizatuar Shugën, duke qenë në fillimet e saj të vizatimit, por shumë mirë bën, sepse në këtë mënyrë duke vizatuar sa më shumë të gjithë mund të përmirësohemi. Kështu që bravo Blerina, edhe mbo qefi që e ke ngjyrosur. Të lutem vazhdo, vizato edhe më shumë dhe të gjitha na i dërgo këtu dhe do t'i shohim të gjitha bashkë. Tani kemi Adën, e cila ka një faqe BTS Adviz Shqip në Instagram dhe ka bërë këtë rikrimin e albumit Map of the Soul 7, shumë e bukur, duke që ka bërë me Bojra Uj, të cilat janë hapur pak, duke vendosur dhe titujt. Gjithashtu, ka rikrijuar një nga vizatimet zyrtare të BTS 21, që janë të gjithë personazhet sipas personazheve të BTS, dhe gjithashtu kemi dhe ikonën për neve ARMYs. Okej, okay, shumë të bukur, bravo Adam, më pëlqen shumë edhe të gjitha vizatimet të tjera që do të bësh, na i dërgo. Të shohim nëse më kam harruar dikë tjetër. Gjithashtu kemi Erjan që ka vizatuar Jungkook, e kam parasysh këtë foton, duke që ka dal një stil komplet i veçantë i vizatimit, por në duke shumë realist. Kështu që bravo, edhe do të inkurajoja që të vazhdoje të vizatoje sa më shumë, sepse duke që ke një stil dhe duke që e kupton pak a shumë anatomin e fytyrës, edhe doja dalës që të kesh sukses, do me thënë, në vizatimin. Okej, okay, super. Ka dërguar edhe ca foto të tjera, vizatime, kështu që bravo, janë vizatime jo rreth K-popit, kështu që nuk po nxjerr. Dhe nëse vizatoni pjesar të tjerë të K-pop groups, sigurisht që mi dërgoni, nuk duhet jenë vetëm rreth BTS. Një vajzë tjetër shumë e talentuar, që është Jin BTS Blackpink në Instagram, ka vizatuar Taeyong me bluzën e ti Gucci, kështu që shumë e bukur, edhe vathët e ti me këtë si shpat apo si kryq, shumë e bukur, më pëlqen shumë kjo fotoja, edhe do të inkurajoja edhe që të vazhdosh të vizatosh, sepse duket që ke stil edhe fakti që ke ngjyrosur më pëlqen shumë. Në regull, mendoj që këto ishin të gjitha vizatimet e tjera që më keni dërguar. Si gjithmon, ju kërkoj ndjesë se kam haruar t'ju tregoj vizatimin tuaj, thjesht nga mesazhet e pa funta që më vinë si për Instagramin e përgjithësi, si për BTS, ato që më vinë me vizatime mund edhe të humbasin pak. Kështu që nëse sua kam... Marri bateria. Kështu që po thoja, nëse sua kam treguar akoma vizatimin tuaj këtu në video, më shkruani një DM, edhe mesazhi juaj nga në fund do të vi i pari dhe unë do të shoh dhe do të shënoj përsëri që mos të më largohet, sepse më duhet t'i bëj që mos... Me pak fjalë është një proces i gjatë dhe mënyra më e mirë është që t'i shënoj që në Instagram dhe t'i gjej tek DM-et. Kështu që falënderit të gjithave që më shkruani, që më dërgoni video, meme, rreth BTS, rreth K-pop, I love them. Okej, okay, kalojmë tek reaction. Si që thash tek videoja e parë, kam shkruar këtu rekomandimet tuaja. Dhe zgjodha të bëja reaction këngëve dhe grupeve që si kisha dëgjuar ndonjëherë, të paktën nga ana muzikore, sepse emrin unë tua kem dëgjuar. Tek part 1, i bëm reaction Beggar të Zital, Hard Carry të GOT7 dhe gjithashtu Not By The Moon, dhe bëm reaction dhe tek Wave të Atiz edhe Runaway. Kështu që mendoj është momenti që të kalojmë tek grupi Astro, grupi 17, dhe gjithashtu kemi dhe Jackson Wang, Everglow, që në fakt janë super grup, i kam parë, kështu që të shojmë se sa do të vazhdojmë dhe të bëjmë sa më shumë video. Unë po mendoja që po filmoja, por nuk pas kam qënë duke filmuar. Okej. Okay. Po thoja që do dëgjojmë Astro Blue Flame, dhe s'kam dëgjuar asë njërë këngë të Astros, Nisa isha në mes të këngës dhe nuk pas kam qënë duke filmuar. Super. Okej. Okay. Pas dëmë dhe njërë.
Po të janë që shumë e bukur, dhe vëllëm Blue Flame edhe duke që ngjyrat e videoklipit janë blue, sa e bukur kjo pjesa e librit me atë flakën. O, sa të bukur këto ditat këtu. Shumë e bukur kjo pjesë, ta koreografia. Edhe më pëlqeu ky koncept i ujkut, edhe kjo harku këtu për të personalizuar, për të hëna, domethënë. Hëna e plot. A, sa e bukur kjo pjesë. Okej, nuk e kisha arritur deri këtu. Unazat, I love udhëroj unazat. Ka kohë që s'mbaj unazat, sepse duke mbajtur dorezat, sa herë dal, i kam hequr që kur ka filluar karantina. Sa e bukur pasqyra. Duka si gjim. A, sa e bukur kjo. Shumë e bukur kjo. Kjo së të tek më së tek. Sa më përqyga kjo këtu. Fingertips. Rap. Nice kjo. Sa kjo duka si gjen, kur bëka kështu se për shkak të buza. Ke videoklipi që ka shumë e bukur, me shumë element të bukur të miksuar shumë nice. Oh, sa e bukur kjo pjesa këtu. Ja, ta shumë pak dhe njerë. E kjo që bëjnë këtë lëvizjen me këmbë. Edhe njëherë. Edhe që rëzohen të. Ja këtu, super, super. Në jam kurios e kanë bërë këtë lëvizjen në performansa, si që është shumë e vështirë dhe vëtë të kesh fuqi pasaj për të bërë prapë. Sa bukur kjo. Shumë bukur. Astro, okej. Më përqen shumë, tani në fakt që e mendoj astro, si astronomi, astrology. Po më baron bateria, what? Më duket sigur kjo bateria që kam është e prishur. Dhe po më baron dhe s'kam bateri tjetër. Sepse dy të tjera që kisha u hargjuan. Mendoj që kjo bateria që ka tani aparati është prishur dhe nuk më banë fare karikim, se thune kisha të karikuar. Okej, kalim të një tjetër para se të mëroj, se pas të nuk do kemë më me të farë të filmoj. Don't Cry? Se mbajmë, se kuptoka ma shkrimin tim, diçka me Don't Cry 17. Okej, dhe gjojmë dhe këtë, Don't Cry 17, se mendoj që është momenti dhe Don't Cry 17. Don't wanna cry. Okej, para dy vitesh. Le ta shohim. Wow, okej. Shumë bukur. Më pëlqen këto që kanë në qytetin. Edhe NCT-a e ka bërë disa herë dhe më kanë pëlqyer gjithmonë. 17 sa members ka? Nuk besoj se ka patur 17, më duket përpara. Apo ka akoma 17? Jo, sa ka? Sa të bukura këto. Marco Nevado.
Okej, synchronizimi që ka super. Duke që është parë të vitës se në gjenë pak edhe asaj të Not Today konceptit të BTS. Se, në 13 veta, se pash formacion me 4 persona për 3 veshta, që gjë dy gjithë dhe një të njështë. Okej, okay, në gjenë se pak dhe me Save Me të BTS, që thos që ka qenë besë njëta për ju. Të tokat e shkreta, kështu këto shkretirat e thata, janë shumë të çuditshme. E u kjo lojme të ne këto. Sa e bukur kjo, që ndërthurën for mixi. Të veshët shumë casual, përgjithsisht I like more, më një ngjyrë, që se ka shumë ngjyra për të rani, se me thënë, po. Super. Okej, okay, si që thash, sinkronizimi në kërcim. U fik bateria, kam dhe këtë që ishte duke pulsuar, prenda e ndrova, kështu që mund t'ket shumë pak. Okej, okay. Uroj që ta lër video deri në fund. O, sa e bukur kjo pjesa. Ua, shumë e bukur. Pjesa që vjen me... I love këtë fjallin Pion dhe fjallin Sa e bukur kja. Super. Më përqyën shumë, Seventeen, kam dëgjuar që Mona ishe shumë. Koreografit mendoj ishin pika e tyre më e fort, edhe sinkronizimi, edhe ideali Beyond ishte një pikë shumë e fort. Okej, okay. Mendoj që duhet ta mbyll këtu, apo të mundohemi të shojmë dhe një tjetër. Okej, okay. Nëse fiket kamera, pastaj... Siç po thoja, nëse fiket kamera dhe u fik me një herë. Okej, okay, jam këtu tek posteri i BTS të albumit Answer, me që s'ua kam treguar. Do ta mbyllim këtu videon, sepse nuk kam bateri. Edhe, si që thash, më shprishon një bateri të kështu që më duhet të blej. Kam tre dhe ato nuk janë mjaftueshëm, sepse xhirimet janë me orë të tëra. Kështu që prandaj edhe këto video janë pak më impenjuese. Kështu që uroj t'ju ketë pëlqyer edhe të kem dëgjuar disa nga këngët tuaja të preferuara. Më vjen keq që nuk pata kohë që të kërkoja pak në Google për Astron dhe për Seventeen, por të dyja këngët që dëgjova më pëlqyen shumë, kështu që do të vazhdoj t'i ndjek, të shoh dhe me siguri që do t'i përfshim prapë edhe do t'i përmendim prapë në videot e tjera. Faleminderit që më ndoqët, mos harroni të bëni like videos, subscribe kanalit për të bërë pjesë e familjes së Lunar Clips dhe çfarë do lloj kërkese apo sugjerimi tjetër që keni për video, më shkruani te komentet post. Ju fut fort edhe të shihemi në videon tjetër. Muah.